Pas debateve në mbledhjen e kryesisë dhe miratimit të draft propozimit të Berishës me vetëm 6 vota kundër, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike ka miratuar ndryshimet statutore që i japin Gazmend Bardhit dhe Agron Gjekmarkajt postin e nën kryetarit në parti. Sekretari i përgjithshëm i PD-së së rithemelimit, Flamur Noka, pas përfundimit të mbledhjes së Këshillit Kombëtar, u shpreh se votimi i kësaj të martë i shërbeu bashkimit të plotë të partisë. Kryesia miratoi, nuk votoi, miratoi në mënyrë unanime draftin e që ju paraqitëm dhe ja çoi për miratim Këshillit Kombëtar. Këshilli Kombëtar kishte vetëm 6 vota kundër. Pas këtij bashkimi dhe bashkimit të opozitës, kemi një mision historik përpara. Të rikthehet vota e lirë. Dhe që të rikthehet vota e lirë, do duhet se s'bën një qeveri teknike. Noka i dha përgjigje edhe pyetjes sa po bën hapa pas Partia Demokratike e Rithemelimit nga detyrimi i votës. Neni 9.2 e statutit të Partisë Demokratike thotë që në Partinë Demokratike demokracia ushtrohet ose në mënyrë direkte me votën e antarësisë ose me nëpërmjet përfaqësuesve të saj. Sot në Këshillin Kombëtar janë përfaqësuesit e demokratëve që ushtrojnë votën dhe vullnetin e demokratëve. Ndërkohë mbledhja e kryesisë është zhvilluar me debate për shkak se ndryshimi statutor barazon emërimin me votimin. Shumica e anëtarëve të kryesisë kanë qenë kundër një ndryshimi të tillë, pasi kjo shbën përparimin e bërë në kuadër të parimit të votës. Sipas tyre, më e drejta do të ishte që të gjithë deputetët e Bardhit të hynin në votim përballë njëri tjetrit e të ishte vota ajo që do të vendoste. Për këtë arsye, pas debatesh është miratuar draft propozimi si një dispozitë tranzitore në funksion të bashkimit mes pak knaqësive.